Përshëndetje tonë me unë jo meci, shumë herë më kini vetë qiti desktopin, bëne një video për desktop, kur kom bo live më kini vetë që shë të regona desktopin, performancët e kompjuterit, e këto, e sot kom vendos përgjësi tonë ditën, kom vendos me bo që si loj videove, sot kena me bo krejtë pëmjen që shdo që me po që shë kom desktopin, edhe qka përdori une për njërim. Ma vonë ku me i një video shumë interesante, ju të regoj, nuk ka sot diqka gameplay, po vendosë sot pa lojna pa kur gjohiq, veç me qësi loj videove mi ullon juve me këqyre dhe me vlerësu edhe me po qa kom une pi pajisjeve edhe qka përdori për njërim. Më falë një nështa, kvalitet të videos s'ko me konë shumë i mirë, kena mu mundu na me bo veç sa mu po mirë, unë mu mduhet mu qu njëre, se do na duhet me bo prezentimin edhe me marrë një pamje krejt komplet desktopit që e kosht. Du me thonë, e kena një monitor 32 inç edhe një 19 inç, ndryqimin edhe blue green screen që i po miksiro atë unë e vetë. Pjanisi mas pari me qëta ndryqim qëtu, në fillim ka pengu shumë kur kom lujt, po tash ju mësu, këtu e kena kameren, kur bëj live stream nuk ka kamera e mirë, edhe këtu e kom bajsen e telefonit që e qesë që e nxiroj vetën, qështu që që ku e kena qështu që e që të pamje me marë, më pëlqen gjokeri ju e dini ton edhe shpesh e qesë, edhe më pëlqen që kjo thonje që është këtu: "We stopped checking for monster under our beds when we realized they are inside us." Kena për juve që nuk e dini që do të thotë kjo, po thotë jena ndalë me këqyrë për monster, për bindesha, për fundi kreveta tona kër i kena po edhe kër i kena kuptu që jonë ata mranda neve. Po nejës, që ku i kena mas pari do në mjanisë qështu që. Headset shumë i thjesht edhe më ka dalë bëllë mirë, mausi patë s'kom hiqë, i kena 3 joystika të Xboxit One, edhe 2 joystika PlayStation 4-shit. Që kjo falc, që kjo është original, po ja kom gjithë që tëre pakin se po mbin këto pullat, jo prish plastikat, e po mbin këto pullat, po këtu në pej nuk ka servisim, që shtu qenë Prizren kur shkoj, nuk ba në shtraj diku me 5 euro ndreqin ato, edhe që tu e kena pajisja kryesore Elgato, që kjo është pajisja që nxiroj unë e lojnat. Du me thonë, kur e rezi Sony në si Xboxin, e kom që të pajisje, e kena edhe një program që tu në kompjuter, që në duhet me qelë edhe tona këtu e këqyri lojen, kur e bëj e këtu nxirohet. Këtu e kena mbajsin edhe e mikrofonit, mu i me ndrej që shdu, po e kom lojnë që shtu që kur du me lujt veqë qësë, ose kur nxiroj veqë qësë, e afrojt e ftyra, që kena tjetër. Këtu i kena ndigjuset e Xboxit, këto që i ka vetë për fabrikës, adapteri i Xboxit të shky, që po bënë drejt, se PlayStation 4 që nuk ka adapteri, Xboxit i ka, edhe këtu i kena, këtu i kem një AUX, kësi për AUX, kësi 3.5 mm, e kena për joystick, se joysticki i Xboxit e ka vetë, qërëni, për me rritë zonin, kër e shtin aty, këtu e kini plusin, tash nuk pëshjet mirë, po këtu e kini plusin, këtu minusi, kër fol me dikon nëse është shumë i zhushum, me që nali pak zonin, kër do një me fol, diqka me dikon të shpis, edhe mos mundit e këta tjerve që prek një këtu mjut. Sony e ka verzionin tjetër, une e kom qëta, kjo hin një gjestik, në digjuset hin qëtu që, tona këtu e kena mute me bo, edhe këtu e kena zonin mi arrit edhe mi andoj. Komt mos mi këqyrni, që ku e kom shtepizën, që ku e Xboxi edhe që ku e PlayStation 4-shi. Oshtë pytja ma e keqe, kur po vetëni sa giga duhet mi pas për me lujt një loj. Për me lujt një loj nuk dyn gigat në hard disk, qaqë shumë sa dyn, sa dyn vësveç sa me nëzon qatë qatë loj, me pas normal procesorin mirë grafikin edhe qështu. Une e kom procesorin i5, generata e 3, 12 GB RAM, 2 GB kartel grafike edhe 500 GB
e kom këto hard diskin. Sony PlayStation 4 shjo qëtu, të nga ma vonë folim për qëto dyjet, për qëto pajisje dy që i kom ble sët, që ko PlayStation 4 shi, e kom këthy kështu, kablat mjashti pistujt, se edhe Xboxin e kom kablat mjashti pistujt, se kur du me lujt i Xboxës, dhe që qes internetin edhe ja qes HDMI që tu qe, ose kur du me lujt PlayStation veq e Android, ja qes njëra përkosisht që tu. E tash, qëto dy kabla i kom ble se më kanë vyft për Nissan. Xboxi, me krasu me PlayStation 4, shumë a i thjesht edhe shumë i ka dosen dhe ma përpara se PlayStation 4. Tash, pse thash to? Xboxi, e kini po edhe vetë, kur bëj video me këtat Xboxit, zoni më djetë mu, më djetë edhe atynve edhe i lojës. Edhe unë e ndi që është që zonin e tynve edhe të lojës edhe luj me ta. Në PlayStation 4, problemi është se nuk e ka daljen PlayStation 4 shi Elgatoja me marë që ata zo që foli une edhe që ata që është zoni në PlayStation 4. Nuk e di pse nuk e ka bo nështa me update i shala e ndreqin që ta, se mështë kem nevoj mi ble qëto dy pajisje. E tash, pse i kom ble une qëto dy pajisje? Qëto dy pajisje, thjesht ju që e këshyni qëtë video e dini se një konë me mbun parti në PlayStation 4 ju mundu, edhe juve ju ku mundu, edhe vetën e ku mundu, mi ju vetë për parti qysh mundi zoni lojës edhe zoni juj kur po njëra june, qështu që uar derit e momenti që e kum kuptu që s'ka shansa në PlayStation 4 pas qëto dy pajisje. Pse kom vendos me marrë qëto dy pajisje, qështu që qëtash. Këtë pajisje e kena hymjen, e kena këtu përmeshti joystickin në 3.5mm në joystick e shtime dhe këtu i kena dy dalje. E tash, me një dalje duhet me lidhë në digjuset që jena na tu e ndi lojen edhe ata, e tjetër në dalje duhet me lidhë kablen me qëtë kabel ku ko me hi ajo, që tash dheri sot këfilet pak se u dalë prej fokusit. Qeku e ka një hymje, u dalë pak prej fokusit, po s'ka dërt. Edhe tjetërën, du me thonë njonën e shtim qëtu që, edhe në Elgato. Elgato e ka hymjen qëtu që 3.5mm, nuk po mui me pa qëtash, po qëtu e ka. Zia mundën i me pa ju. Qëtu e ka. Edhe tëna Elgato, kur e merë zonin, prej joystickin, du me thonë me një farë mënyre na e lidhim joystickin me Elgato. Elgato tona e merë zonin edhe e mdoke që kome na bo. Qështu që e ku më zbulu që pa që to dyjet s'ka shansa me se shumë zërë për shambull me ndi dikon të fol, kur lu në PlayStation me ta, me ndi të fol ata edhe mos me ndi lojnë edhe me lujt. Para mendoj e mos me ditë as mos mi ndi zhurmat e plumave, as mos mi ndi zhurmat e hapave, sen të smundesh me kuptu. Du me thonë, loja pa zo, ma mirë mos me lujt hiq. Mas që e kini pa tash desktopin, edhe e kini pa ku e kom PlayStation 4, e kini pa edhe Xboxin, i ju kom të regu edhe performancat e kompjuterit, e kini pa pak vendin ku bëjnë qirime une, po tash shumë shpejt kom e dalë në dhomen temet preferume ato të voglin, ku kom i qu krejt pajisjet, se këtu ma mire kom përnëzo shumë vend me qitë tavolin, ma mire kom me qitë farë regalin, se diqka me qitë teshan të. Qështu që kom vendos me dal atje, kur kom me dal atje, s'ma mërbendje se kom me livrit tash mu prej dhomës në dhomë aty, edhe ma mire se këtu edhe kur përnëgjiroj ka njere, ata të shpis jashtë ndihen, ka njere kalojnë të dera edhe mikrofoni e u ka bëzonin, edhe qështu që atje kur dal, e mësheri derën, e komat është vend i vogër edhe në mikrofon dhjetë ma mirë edhe krejtë. Ma vonë, pritë një videon sa azvet nuk e kom lidhë, këta azvet nuk e kom lidhë gjestikin e Sonit me Elgato, asë nuk di qësh është, po ma vonë do të mundohem bashkë, une veç pi që paketoj një herë që to që tash këto, ose e bëj të nën video ma vonë, edhe pe lidhim bashkë me juve, edhe të këshyri ma po punën, ishala punën, se me punu më gëzon mu shumë edhe juve, se mu po më vynë një me kur po luj me juve GTA, se shumë po vesin kur ki me lujt GTA, kur do me ble GTA, kur ko me lujt GTA do me ndi edhe lojen,
edhe juve, edhe du mund gjiru qaj zo, që ta i kombleu në këto dy sende. Shijem, jeni matmaj, fajm deri që jeni pjesë i këti qanelit. Respekt prej zemrës, ju dua.